Kozak, ti emrin e vërtet e ke Kozak, apo është pseudonim kë? Po, emrin e vërtet e kam Kozak. Kozak, përkon emër, emër shqiptar nuk është, përkon edhe me... Është emër, kam pas, ma ka vënë daja babit, ku ka qenë kohë atërë që ikshin me specializim në Rusi, dhe ma kanë marë emrin në një vend të Rusis. E po, po, është një krajinë, është një pjesë shumë interesante, që është... Po, është shumë interesante, dhe kam studiu, është i vetmi libër që kam studiuar për Kozakët. Do me thënë ti e ke emrin tënë, sepse shpesh ndodhë rëndom që ka njerë si përdojnë jo, pseudonime, përdojnë emrat të dytë, bile dhe shkrimtar shumë të mëdhenjë, dhe shkrimtar të mëdhenjë kanë përdojnë, ca nga shefi, ca nga pamonsia, kanë e gjurë emrat e vetë. Bejnë edhe pseudonime, këta të famës më tani, nuk imbajnë emrat e vetë, dikush vej emrë tjetër asë një. Kurse unë e kam emrin edhe si tip pseudonime dhe kam vendosur të mbaj këtë emrë. Tani, mua do të më thua se çfarë punë bën ti dhe si e bërë kaq i famshëm në Shqipëri? Unë ja kam nisur duke u bërë i famshëm, nuk jam bërë i famshëm në TikTok, unë jam bërë i famshëm për intervistat që bëj në Instagram. Po ti bën dhe një emision? Bëj emisione edhe kam bërë intervista me gjithë estradën, si me Legjenda, Granit Xhaka, çdo lloj njeriu që është në estradë ka bërë intervist me mua. Ka bërë intervist? Dhe ti do me thënë, po në TikTok si erdhe ti? Në TikTok, unë nuk është se, a kupton, unë për shumë, ja, si që jam duke folë tani më marin edhe më bëjnë viral njerëzit, kalamajt, adresa, jo se i hedhë unë videot, ja, unë për shumë, si që jam duke folë me ty, ne esër jem viral në TikTok me gjona, i bëjnë këto kalamajt. A kupton? Kozak, sa para fitonë? Thonë që fitojnë para shumë të madhe në TikTok dhe, se parin e shqiptarët flasim shumë, për parat e fiturë. Në TikTok? Fitojnë para njerëz, a kupton që çdo kush tani janë duke fituar edhe njerëz që nuk njifen. Fare, dalin, bëjnë gjëra idiotësira në TikTok, duke bërë gjeste, veprime, edhe na del edhe namin e tjerëve. Fitojnë lekë sepse njerëzit gjujnë nga jashtë, s'kan çfarë bëjnë, shohin, edhe hajdi gjujnë lekë. Po ka lekë, kanë fituar shumë njerëz lekë. Edhe unë jam një ndër to. Sa lekë pra? Sa lekë, thotë... Sa lekë? Anajt, sa po kam britur, Anajt Kaloti, dhe sa lek për të aji? Urdo? Sa lek muj, sa lek muj, Kozak. Sa lek në muj, mërë Kozak, ti se interesantë e shkepon. Ka pas muj që ka marrë edhe 50.000, 60.000, vetëm nga TikTok-u. 50.000 dolar o pa euro, ha? Se një loja në... Dolar, dolar. Dolar. E po mirë ke marrë. Po të kotë punëmë. Pash disa video të tuat në TikTok dalonin, tani se njëri u dhe luan në këtë, sidomos në TikTok, po edhe në rrjetet sociale, luan, ka të drejtë luaj, liria këtu është absolute, sidomos në TikTok, se për shembull ka aplikacionet e tjera, ka disa vështirësi, të stopojnë, të ndalojnë, edhe për gjëra fare të rëndomta. Ja për shembull, ne nuk i përdorim dot këto, në YouTube nuk i përdorim dot videot e TikTokut e tjera, jo këto tene, kjo është normale. Por tani unë pash video dhe ti, jo, të lutem e fokuson në Kozakun, po. Pash video të tuat dhe me thënë drejtën në... Nuk është se ti nuk shajnë aty. Kishte që shajnë betër shumë. Po dhe ti edhe ti e... Unë jam e një emision serios si që shky i juaj edhe... A kupton, unë nuk është të shaj, unë hyrë në përlajfe dhe edhe shumë njerës, nga që unë jam shumë i famshëm edhe më sulmojnë, më shajnë nonën, më shajnë fminë, më shajnë grunë, më shajnë 5 muaj rjeshtë. Atere, ja këthen dhe ti pasaj. Dhe unë njëri jam, a kupton, edhe është gjë normale si çdo kush, se ti nuk jesi puna ime që e live në TikTok, se edhe ti po t'jesh live TikTok, po t'shajnë e njoni 5 muaj, pa jem truni në jerë, e shanë edhe ti dhe nga vejtë. Do t'i përgjigjesh, por... Jo, edhe i përgjigjesh, ma i përgjigjesh, se duar për një kokë që si shtuhet, po... Jo, jo, po... Po kjo ndodhë, jo, po shumica... Kur të cënojnë të familja, 5 muaj rjesht, tani dhe unë e gjak punoj, në i herë t'i kanë truni... Shumica shajnë përshkak... Unë më falësh, unë nuk njifem TikTok për shari, unë njifem si Kozaku intervistave, edhe ka njerës
qind shajnë, gjithë Shqipëria, kupton, njerëz kush do famë, dhe në shanë kozakun, në shanë nonën, motrën, familjen. Se për shumë dhe unë, ja, tani që po komunikoj me ty, jam shumë i drejt për drejt dhe nuk përdor në i fjallor ose në i gjo. Po, atere, e lem për një moment kozakun, dhe këthemi të tjere, të tjere të shajnë në pashkak. Mozval, kjo ndohë sepse ju bjen shikimet. E bjen për shikimet. Kjo ndodhë sepse këtu në Shqipëri duhet të ketë një polici që të meret me TikTokun dhe kush shanë, kush delë, bënë poshtërsira, se në TikTok ka kena familjar, ka fmi, ka kalamaj, ka gjona. Neve nuk kemi një polici, po të dali një polici për këtë punë, që kush shanë, kush bënë këto veprime, të dënohet nuk delë më njëri shanë, se 6 veta janë që janë, si me thonë, budalejnë, se një që delë bënë veprime në TikTok edhe gjona të këshia nuk janë gjëra normale. Unë për shumë kur nuk kam bërë në herë në i gjohë, vetëm mua bete, lojë, rajona, kurse këta tjerët do të dali shteti dhe ti marri, do të dali një disë për TikTok. Okej, sa ko argjon ti kozak në TikTok? Unë nuk është se rrishum, një orë, dy orë, një orë maksimumi, dy orë. Pjesën tjetër me se mere, qëfar bënë? E kaloj me familjen, me qunin, me nusen, me nonën, me babën, me... familjen time, me njerës, me shok, nuk është se unë e kam jetën 24 orë mrapa TikTokut, hynë e herë në TikTok, se pëse mos të ju dhe unë t'i marrë kolek. Në një hobi tjetër, këti? Se mos t'i marrë? Urdo? A ke në një hobi tjetër? Meresh me një tjetër? Po, hobi është, unë vesh me emisione, kjo është puna ime. Emisionin, po. Kozak, këtë gruan që ka që ishte dhe zjush, e peqe dilte bërtiste ajo, Tasha. Kus? Shante shumë, në grua tani që e mori policia. Shante. E kishe fut dhe nipin, kishe futur. Me një anë, këta njerës kujtojnë së kur janë vetëm, ovla, nuk e ka i dena i që ka 3-4.000 veta janë duke pa aty. A i duke së kur është të nejtë në shpi vetë e të u folë për qëmë të vetin. Shru e konceptojnë, nuk e konceptojnë që aty qikoni i nonë, qikoni i fmi, qikoni, akupton shumë njerës. Edhe... Ermelinda ka? Edhe një, ka se jam minin pyetjet se kuj prigjistis nuk i kupton këto gjera. E kuptova, tani kam një pyetjet, duat të më thuash si ndjesh ti. Në qofë se ti del dhe thua, bën ato që bën dhe thua ato që thua, dhe ka njerës që ti apin 10.000, 50.000... Për mos, bëja si gjohën, bëj veç emisione, që bëjnë? Po marim rasin, duat të shikoj nga psikologjia e ati që njerësit i hedhin me 10.000 euro, pra ti bën 50.000 euro, që me ndonë për këta njerës që ti apin ka i shumë para? Unë falim deri të vlaj, që me i thonë? Jo, që me ndonë, them, si i gjykon këta njerës? Që me ndonë, si i gjykon? Ka shumë i gjumë. Edhe po të mendoj keq, nuk e thot do të se... Aty ku ka derdhe... Që me mendoj keq, a ju shtu mdojnë lek, me nuk kam keq. Da një tja mu lek, ty ti jap dhurata, dhurata s'jep vaj. Me i thonë vajt, mi jepi mi hero, nuk ti jep. A i ti i gjumë, pat një parë. Përndaj po them, përndaj po t'pys. Ermelinda? Ka ndo një pyetje për Kozakun? Ka shumë, në fillim e ndova se ishim 50-60.000 euro në vit, po këto i qeka në muaj. Atere këta pas kanë shumë të drejt, unë gjykoj rinin që pse rinë në TikTok, po ka që leksa bëjnë ta në si bëjnë do të për 10 vjetë. Lutem, jo krejt marim 50-60.000 euro. Jo, jo, nuk e njo fare, nuk e njo si platformë TikTok. Jo krejt, i marim si Kozak, lutem, du t'ja përgjigje direkt. Jo krejt marim 50-60.000 euro. Ma djerë e pak që të shumë ty. Jo të gjithë,